Shkodra është qyteti figurave dhe personaliteteve të shuar të letërsisë shqiptare. Ata kanë spikatur për herë me veprat dhe krimtarinë e tyre duke i dhënë shumë asaj. Referuar shitjeve në libraritë e qytetit, shkodranët duket se preferojnë më shumë të kenë pjesë të bibliotekave të tyre autorët e huaj. Librat me karakter motivues rezultojnë ndër më të shiturit. Autorët e huaj kanë një nivel më të lartë se na, kanë një kulturë më të lartë se na. Autorët të huaj Fabio Volo ka romans brenda. Shumë i bukur. Të rit janë shumë dhënën me këto librat motivues, që ka një gamë më të madhe të shiturit. Por edhe libra artistik është në trendin e mirë në Shkodër. Sa i përket letërsisë shqipe, shkodranët qëndrojnë tek klasikët e saj. Katarin, edhe Dritë Ragullit. Të jam dy ma të mrekullueshëm. Librat nuk mund të kenë asnjëherë çmim, por nëse do t'i referohemi atyre, diferenca në mes librave me autor vendas dhe atyre të huaj është e vogël. Diferenca ashtu zvogëlutash. Jan të pas edhe autorët e huaj varet prej shpijave butuese dhe mënyrën e përkthimit ose të përkthysave që mund të kenë një kosto tjetër. Po edhe libra shqiptarë janë te 1000 lekë ose 1200 lekë si ato të tjerë. Në Shkodër, aktivitetet letrare nuk janë ndalur as në këtë fillim viti dhe përrjedhoi as botimet e reja. Në këtë qytet, prej shumë vite zhvillohet edhe një festival letrar që ka si qëllim të nxjisë interesin e lexuesve për librin.